I love you, baby. You love me, baby. Oh, thank you. Thank you, thank you. Would you call me? I know. But I love you, baby. Oh, I am tenor, but I love you, baby. You love me, baby. I kiss you, baby. Oh, oh, e gruja jam, qështë jemë? Mirë dita, për jemë? Mirë dita, gruja jam. A u lodha të najtë? E jes, a u lodha të najtë, vala u lodha, e u lodha po lodhës të najtë. Po lodhën, lodhës. Grun, fal. A kete doktorin? Po, kesh. A ta dha terapin? Po, ma dha terapin. Edhe? Edhe, me shku në dete, një dy muj detë, me morë në gjyre. Me shku në deti një dy muj dit edhe me marë në gjyrë më rezit, cilkura, ato gjithsej bujnë vish deti 4.000 euro bënë. Po, edhe, më shku, edhe? Po, po, më edhe shku në malë, në vilë, se kom nevojë. Me shku në malë, në vilë, po se ki nevojë, me marë artë postërt, apo? Po, po. Edhe ato bujnë 4.000 euro. Po, po. E ku po shkojmë? Gjithsej, deti? Gjithsej bujnë 8.000 euro. E ku po shkojmë deti apo në malë? Grija, ma spori po shkojnë atë naj doktor tjetër, pak ma i lirë. Po? Po. Na shta ta jep naj terapi me shkun ka tënë. Që shta prish bre me konge, me kretë. Di mu i ditë në deti, di mu i ditë. I love you, baby, and I love you...